Vati. Ideja e këmbimit të tokave mes Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguhej si këshilltari i Ramës. Mendoj se atkoh statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. In a conclusive solution to the dispute that would recognize Kosovo's independence, possibly with some. Saga McGonigal vazhdon. Sentenca në New York i jepet në dhjetor, janë sekustruar dhe marrë pronat që janë krijuar si pasojë e korrupsionit, por është nga vendimi nga gjyqtarë që në qoftë se janë ndarë me palë të treta, është e vështirë për t'i ndarë ose i ka transferuar të ardhurat financiare, atëherë do sekuestrohen në sasi të njëjta pikërisht me pasuritë nga korrupsioni. Kongresi Amerikan, komiteti me Jordan ka kërkuar përsëri një shkresë ndaj drejtorit të FBI-t për të thetuar pse po zbutet qëndrimi i Departamentit të Drejtësisë me pazare me marrëveshje ndaj McGonigal për të mbyllur kështu problemet e mëdha që ka FBI dhe valla i ka pasur bashkëpunëtor të tjerë me FBI dhe çështja në Washington është tërësisht çështje shqiptare. Akuza shumë e madhe, janë pagesa të marrë nga ai që kanë krijuar probleme këtu në SBA. Natyrisht që kryeministri Rama del gjithkund dhe në qoftë se do të kishte pasur gjyq, trial, ai do të rritej si dëshmimtar. A mund të ketë dhënë Rama dëshmi? Mundet. Nuk e di, ai nuk e deklaron. A ka pasur hetime ndaj tij? Po. Madje edhe ndaj zyrës tij ndaj Fokus janë drejtuar pyetje lidhur me takimet e Ramës, ata kanë refuzuar, nuk ka marrë asnjë shpërblim, puset e naftës dhe një ish oficer i FBI-t dhe CIA-s ka thënë që McGonigal ka marrë para nga qeveria shqiptare dhe nga qeveria bose. Pra nuk është thjesht personi A, ish spion i sigurimit të shtetit, por është qeveria. Dhe faktet që Rama në këtë përgjigje del shpesh tregon që zhytja e tij është e thellë. Çdo të ndodh. Saga ka vazhduar gjatë, ka kërkuar ta zgjas pikërisht seancat e paraqitjes për t'i dhënë kohë, sepse nuk kanë pasur mundësi avokatët të shikojnë gjithë këto discovery approaches që thotë materialet, e kemi thënë rreth 8000 faqe e tij me përgjime, për të arritur në një deal pazar që ai të dënohet 5 deri në 6 vjet në New York dhe 5 deri në 6 vjet në Washington, është global resolution, por gjykatësia e Washingtonit është konservatore dhe ka mundësi të jetë më e ashpër. Natyrisht mund të bëhet pazar, por mbas hyrjes në lojë të Kongresit Amerikan, hetimeve, do të dalin gjëra. Do të dalin gjëra, pa diskutim dhe për kryeministrin ton, i cili ndihet i nxirr nga qendrimi amerikan, por kjo e gjitha si pasojë e veprimeve të tij. Askush nuk shfaqsohet, Rama e di mirë. Ne si Fokus kemi thënë disa herë, kemi bërë komente, do t'i kthejmë edhe një herë. Pasi është komunikuar me shkrim akuza për korrupsion dhe pastrim parash në New York, avokati McGonigal u pyet: a do të bashkëpunoj me prokurorët në Washington McGonigal? Ai tha: marrëveshja me qeverinë është marrëveshje. Pra ai do të bashkëpunoj me akuzën dhe do të tregoj çdo gjë për të lehtësuar veten. Gjyqtare konservatore në Washington ka pranuar se do të kemi një global resolution, pra nëse pranon i fajshëm në New York, do të konsiderohet i tillë fajtor edhe në gjykatën e Washingtonit. Pra do pranoj, do flas, do të bashkëpunoj që të ketë lehtësira. Teknikisht, deri tani, ai është shitur nga personi A, personi B dhe nga Rama. Tashmë do t'jetë radha e tij që t'i shes personin A, personin B dhe Ramën te prokurorët. McGonigal mund të rrëfej se sa janë paguar nga oligarkët shqiptar dhe ku janë transferuar milionat. Mund të tregoj se si janë dhënë puse nafte për njerëz afër oligarkut rus, pasi ai ka ndryrë te Rama. Prokurorët mund të mësojnë se si u përpoq Rama të punësonte një zyrtar amerikan
të ofruar për McGonigal dhe pse e ndaloi FBI McGonigal të mos komunikonte mes Ramës dhe zyrtarit amerikan, sepse nuk ishte i autorizuar nga FBI. McGonigal mund të flasë se cili prej personave ka qenë bashkëpunëtor i FBI-t, por dhe i agjencive amerikane. Ashtu si mund të dritë se cili është ciklopi, njeriu që spiononte për Biden nga FBI New Yorkut. McGonigal mund të nxjerrë dhe lidhjet me pagesat me oligarkët, me komplekse inferioriteti fshatar apo liberal shorosistat e fugave gebelsiane dhe lidhjet me disa deputet të Ramës që kanë kohë që janë objekt interesi për FBI. Rama do zbres New York. Urojt mos i thonë si dikur Bear Shtyllës, ti ketë drejt vetëm të lëvizësh në Manhattan, e jo gjetë. Ai ka kërkuar shumë makina, taksi në dispozicion, sepse me sa duke do të vi familjarisht si çdo vit për të mbledhur të dhjetat nga qehallarët e tij në SBA. FBI ka kohë që përzon çdo lider të Ballkanit Perëndimor dhe gjurmët për shumë lidera Ballkani janë deri në Ekuador, fatkeqësisht. Mbrojtjen e avokatëve përsëri i drejtohesh jurisë dhe juria do të vendosë, do të kemi gjyq apo jo. Pra jemi të qartë, e kemi thënë, do ketë pazar, s'do ketë gjyq, në qoftë se do të kishte gjyq, do të tritej. Por për mendimin tim na Rama u ndalua në New York këtë radhë, sepse është vonuar dalja e tij dhe grupit 1 orë. Nuk ka ndodhur kurrë që një kryeminist me pasaportë diplomatike, i cili kalon direkt sepse Secret Service shkon e merr, të vonohet 1 orë në New York. Se çfarë ka ndodhur, nuk mund ta them me siguri, po e di që është vonuar. Pa diskutim. Dhe mënyra se si zyrtarët të Departamentit Drejtësisë, të FBI-t, ulën, ndalojnë dikë, nuk është si në Shqipëri që e arrestuar e ndaluar, ata arrin qëllimin e tyre, me mënyrat e tyre, për të marrë atë informacion që ata duan. Drejtori i FBI-t Ray ka qenë në Kongres, ka raportuar në hearing lidhur me akuzat për korrupsion masiv për FBI-n. Ai përsëri ka tentuar të shmang pyetjet e kongresmenëve dhe ende nuk ka nisur hetime të qarta ndaj familjes Biden. Sounds like a shakedown, doesn't it, Director? I'm not going to get into commenting on that. You seem deeply uncurious about it, don't you? Almost suspiciously uncurious. Are you protecting the Bidens? Absolutely not. The FBI... Bill O'Reilly, me cilin kam vazhdoj komunikimin e përjafshëm, ka patur në emisionin e tij senatori Johnson, numri 2 i komisetit të Senatit që kryen këto hetime, dhe thotë që hetimet e mia kanë nisur që në 2020, por nuk vazhduan sepse edhe republikanët e tjerë nuk donin. Thought it was too political in 2020. Why didn't the Republicans on your committee support you in issuing the subpoenas? Oh, they thought it was too political during a political campaign. So they thought the American people would see it as a political thing and go against the Republican Party. That's it. Right. We issued our report in September of 2020. It was widely ignored by the media, but all through 2020, both Senator Grassley and I were accused by the media, by our Democrat colleagues, of soliciting and disseminating Russian disinformation, even though our report was completely based on U.S. records, Treasury records, suspicious activity reports. In September 2020, we laid out the vast web of foreign financial entanglements, the millions of dollars of transactions with CEFC, Burisma, Russia. We pretty well laid this out. The House is building on the record we provided. Çfarë ka ndodhur? Djali i presidentit Biden ka bërë një marrëveshje me hetuesit e FBI për të marrë një dënim më të vogël, dënim më minimal. Ka 5 vjet që në Delaware një prokuror kryen hetimet dhe ka burime që presidenti Biden mund të ketë marrë para nga i birë dhe i vllai, para pra të zeza, dhe këto kanë ndodhur në Kalifornia dhe në Maryland. Kështu që prokurori Delaware ka kërkuar ndaj prokurorit të Maryland Graves dhe prokurorit të Kalifornia Estrada për të vazhduar hetimet dhe për të dhënë
informacione nga dhënat pikërisht me këto. Prokurori i përgjithshëm, Garland, që është dhe sekretari i Departamentit të Drejtësisë, duhet ju jepte urdhër Estradës dhe Graves që të vazhdonin hetimet. Nuk ka ndodhur kjo. Gruaja e prokurorit Graves, i cili është emëruar nga Biden, ka qenë në shtëpinë e bardhë 28 herë. Fatima Graves. 15 herë është numri rekordi djalit Sorosit, por Fatima 28 herë tregon lidhjet përmes shtëpisë bardhë për ta përcjellur informacionin tek Departamenti i Drejtësisë. Because everybody knows this stuff's happening. And you know what? People don't pay bribes to not get something in return. Right? The China initiative resulted in the convictions of a Harvard professor, of someone at Monsanto. So we were working against the Chinese. They paid the Bidens. And now you're sitting here telling me that North Korea is the big threat. I got to get to this one thing on January 6th. So did the FBI lose count of the number of paid informants on January 6th? Let me answer your question about China. I want you to answer this question. I only get 5 minutes. You've already sort of, I think, screwed the pooch on China. So January 6th, did you lose count of the number of federal assets? Pra po mundohen ta shpëtojnë presidentin Biden, i cili, nga informacionet që ka, që dhe FBI i di, ka pasur të ardhra $60 milion, por, kur ka deklaruar për taksa, ka deklaruar 3.2 ose 3.5 milion $. Ku shkuan parat? Të gënjesh Kongresin është diçka e rëndë. Ka ndodhur me prokurorin e përgjithshëm, sekretarin e Departamentit të Drejtësisë, Garland, drejtorin e FBI, Wray, sekretarin e Shtetit Blinken. Të tretë lidhur me hetimet e munguara ndaj Hunter Biden, djalit mediokër të presidentit Biden, i cili del se ka marrë miliona $, nga Ukraina, nga Kina, Rumania dhe nga vende me korrupsion, por sasi të mëdha parash janë kaluar në drejtim të presidentit Biden. Garland ka thënë që unë kam lejuar hetimet, në fakt nuk ka ndodhur kështu. Sepse prokurori i Delaware, i cili në fakt është zgjedhur nga Biden, ka kërkuar që prokurori i DC-s, por dhe prokurori në Kaliforni, të thellojnë hetimet ndaj Hunter Biden sepse ka transakcione edhe atje. Kjo nuk ka ndodhur. Në deklaratët e tyre në Kongres, me oath në betim, ata kanë gënjur. Blinken ka thënë që nuk kam shkëmbyer asnjë mesazh me Hunter Biden, në fakt nuk është kështu. Duket se mbas fillimit të hetimit për impeachment për shkarkim për presidentin Biden, do të ketë hetimet të njëjta nga republikanët për prokurorin e përgjithshëm Garland, drejtorin e FBI, por dhe sekretarin amerikan të shtetit. Janë akuza nga informator të FBI-t, i cili ka pas lënë një memo, akuza nga punonjës të drejtorisë përgjithshme të taksave, dhe një shkrim në Wall Street Journal nga një gazetare brillante të krahut djathtë, e cila nxjerr rreth 75 transakcione të kryera nga Hunter Biden, vllai presidentit Biden, dhe ekziston mundësia që të ketë prova edhe drejt presidentit Biden. Pra, impeachment, shkarkimi është i paevitueshëm. Do të ketë hearing përsëri në Kongres, por si Wray i FBI, si Garland i drejtësisë, nuk do të thonë asgjë, por Bill O'Reilly thotë që yjet po rreshtohen. Zone. He talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone,
which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. Agreements are not the same, right? For both They sides. are 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. E çuditshme ajo që ka ndodhur me delegacionin butaforik të fryrë shqiptar në sesionin e ri të OKB-s. Presidenti Begaj, generali i ushtrisë këshilltarëve me më shumë se 21 vjet, ka mbritur në JFK dhe delegacioni është pritur me një autobus 30 vendesh. Nivel të tillë nuk ka as Burundi, as Etiopia, as Somalia, aq sa Secret Service amerikan ka qeshur është habitur. Nga ana tjetër, kryeministri Rama me aviot gjysmë privat publik shtetëror ka udhëtuar përpara dhe më shumë është parë në për restorante, madje është takuar edhe me Soroshin, më këmbësin e ri të manjatit ultratmajt amerikan. E çuditshme është se si presidenti dhe kryeministri marrin familjarët në këto pikniqe dhe qoka në Manhattan, dikush merr berberin e gruas si presidenti me vete, apo gjoja një këshilltar që qën kërkish pronar fabrikës shtullash, nga ana tjetër babysitter për fëmijë. Enver Hoxha nuk ka guxuar kur të veprojë kështu. Ndërkohë që ka qenë si model që sa herë që delegacioni shqiptar vinte në sesionin e OKB-s, takohej me sekretaren e shtetit ose New York dhe zakonisht shkonin dhe bënin takime zyrtare në Washington. Washingtoni është i ftohtë dhe natyrisht edhe ulja e përfaqësimit me zëvendës ambasador tregon diçka. Unë kam bërë një pyetje zëvendësit të Departamentit Amerikan të Shtetit që është ulur përfaqësimi, është qëndrim ndaj Ramës apo vazhdon heshtja ndaj tij, pse nuk vjen ambasadori në Shqipëri? Dhe Departamenti zëvendësi deklaroi për Fokus që ambasadori, si dhe 22 emri, pse nuk vjen ambasadori në Shqipëri? Dhe Departamenti zëvendësi deklaroi për Fokus që ambasadori, si dhe 22 emrime të tjera kanë mbetur pezull në Senat. Ne i bëjmë thirrje, nxisim Senatin të kalojë dhe të votojë sa më shpejt këto nominime, sepse vihet në rrezik siguria kombëtare, diplomacia amerikane. Nuk dihet se kur ambasadori amerikan do të vinë në Tiranë. Sepse ndodh mund të kesh marrë aprovimin në Komitetin e Marrëdhënieve me jashtë, por duhet votim në Senat. Në përgjithësi quhet me consent, pra bëhet një votim për të gjithë, jo veçmas. Por një senator i vetëm vendos holding, mban pezull emrimet. Është e drejtë e tij. Tuberville, dikur ish trajner futbolli, ka përplasje të madhe me Pentagonin, kërkon hiqni praktikat që mbështesin transgenders e LGBT, që unë të kaloj të heq holding për emrimet, janë rreth 400 emrimet në Pentagon, por ka dhe emrimet mëdha në sepse do të kalojnë në Florë dhe merr shumë kohë. Shumër i demokratëve nuk e bën, ky është problemi republikanëve. Pra vazhdojnë ende pezull. Një senator ka forcë shumë të madhe. Senati ka disa ligje të shkruara dhe të pashkruara që nuk e ndryshon dot. Shumër ka ndryshuar për herë të parë, nuk ka më etik veshjeje për senatorët, sepse një senator nga Pennsylvania me probleme mendore mbas një stroke vjen me pantallona të shkurtra i veshur si rapper, por në qoftë se ti do të shkosh të vizitosh Senatin, do të shkosh si gazetar, ka kod veshje.
kjo hiqet për Senatin. Senati është shumë i fuqishëm, një senator ka rreth 50-55 vet staf si një ministri në Washington dhe në shtetin e tij. Kongresmeni ka forcë më të vogël. Natyrisht që në Senatin Amerikan ka shumë e moshë të madhe që krijon probleme dhe tërheqja e Mitt Romneyt për të mos kandidatuar për senator krijoi idenë që ai do t'i lë hap rrugë moshave të reja. Por Trump thotë jo, ai e dinte që nuk fitonte asnjë vot nga republikanët sepse ka qenë kundër meje. Trump ka dhënë një intervistë brillante, do të them, me ish gazetaren e Fox News, Megyn Kelly, dhe për herë të parë Trump ishte me zë jo përtitës, jo narcisist, dhe arriti të bindë një masë të madhe edhe shikues nga ata që quhen independent. Sepse tha që Amerika është përballë një krize të madhe dhe në qoftë se nuk fitojmë unë republikanët, shkon drejt ferit. Pyetjes që a ka probleme Biden se është 81 vjeçar, thaj nuk është problem moshe. Edhe unë nuk jam i ri, por ndej vetëm se 25 vjeçar më të ri ka njerëz nga 90 vjet që janë smart. Biden ka probleme kompetence, është inkompetent. Dhe Biden dhe përpara 25 vite është kështu ka qenë. Dhe është e çuditshme, habitshme se si Biden nga podrumi fitojnë ndaj tij. Në të gjithë pollet që po bëhen dhe nga e majta del që Bideni mposhtet nga të gjithë kandidatët republikan, me Trumpin çuditërisht është aty, por Trump 1 ose 2% më shumë. Por Trump tha në intervistë, e imagjinoni dot Bidenin në një debat me mua? Vetë demokratët kërkojnë një exit way, kërkojnë të largojnë Biden, por kush të vi? Po i luten Michelle Obamas, nuk kanë një kandidat tjetër dhe besojnë, mendojnë që Biden e fiton nga Trump. Nuk ndodh, nuk besoj. Ndërkohë që Kamala Harris është një personazh që urrejt nga shumica amerikanëve, edhe ajo për mungesë kompetence skajore, shumë sipërfaqësore, dhe aq më shumë nuk e do dhe krau vet. Nikki Pelosi, ish speaker e Kongresit, nuk e mbështeti. You could be going into your 78th year, enjoying this beautiful golf course, Yeah. Mar-a-Lago, your lovely family. No. You don't have to be running for president, sitting for 4 criminal trials, some civil, and possibly looking at jail time. No. Is it worth it? Yeah. Make America great again. Our country's going to hell. Our country's going down. You don't realize it. I don't believe you realize it, but our country's going down. Our country, I used to say we're going to end up being, if we don't do certain things, we're going to end up being Venezuela on steroids. How about we're buying oil now from Venezuela? How about that? We're making Venezuela rich. Okay, think of it. The people running Venezuela, which were total enemies, what we're doing is so crazy. We're not using our oil. We're making Venezuela rich. But the country, I believe, has one last chance, and that's this. This is the most important election we've ever had. I used to say 2016 was the most important, and it was a very important election, and we turned the country around. We had the greatest economy in history. What we did is incredible. We knocked out a lot of enemies. We got them out. I took everybody out of these crazy wars that nobody wanted to be in. Even the other country that was protected, they didn't want us spending trillions and trillions of dollars. But our country's going bad. Our country's being destroyed. When you look at our cities with what's pouring into our cities now, they can't handle what they have. And I brought our country to a level that just prior to COVID coming in, and then I did it again because I built it again, and the stock market was actually higher when I left than it was pre-COVID, which is like unbelievable. But we had a country that was actually really coming together because of success. I was getting calls, Megan, from the most liberal people. I would call them radical left, wanting to get together. And then we got hit with COVID. Our country was coming together because of success. African American, Asian American, Hispanic American, women, men, people with degrees from MIT, from Wharton, from Harvard, people with no degree at all, people with no high school. Everybody had great jobs. Everybody was making more money. And people were coming together. People wanted to see me. They wanted to meet people that normally that wouldn't take place. And I realized that success brings this country together. But we are, I say it in my speeches, we are a nation in decline. We are really a declining nation. We're a nation in serious, serious decline. And I think I can turn it around very fast. So
I agree. I could enjoy all over the world. I have the most beautiful places in the world. I have the best of everything. And but I actually like doing this because of the fact that I see something that we have to save our country. You know, I have the expression, make America great again. And I was going to stop using that. It was going to be called Keep America Great, Keep America Great. But such destruction took place over such a short period of time, I had to go back to Make America Great Again. Because America, our country right now is not great. Our country's in trouble. Our country's laughed at. When President Putin of Russia uses an example of going after your political opponent, that's the greatest thing could ever happen to him. What they're doing to our country is so bad. Our country has never been this disjointed and this disunified. And it started with President Obama. A couple times.